Regulat kur të basti si dim na, se s'ka ndu asë njerë. Po, a i dini drejtate juve, në rase mund t'ju ndaloj policia, cilat e në ato drejtate juve? Po, dim diçka, po jo gjitha. Diçka, për shumë, dim që ke të marrës një avokat, edhe tjetë prezent avokatën e zë të arrestojnë. Për shumë, mos me të rao policia, do të disot të tjera, jo gjitha. Po, shumë i se nuk i dim, veç kemi drejt me marrë avokat, edhe praninë e ti, për shumë, me vonë përzivit. Po, shë që policia është dëherë veproj si pas ligjë dhe si pas regullo që janë të zbatushme në Republikën e Kosovës. Po që se policia ndalon, kuptohet, do të mjë përshtatë regullat të tyne. Nëse të arrestan, e kitë drejtën me kërku avokatën me të mbrojtën, ose nëse dënë pa avokat, angazhohet avokatë ligjorë. I dim të drejtët tona. Si reagon ti nëse të nalë policia? Nëmsem nalë policia, unë izbatoj urdhët e policisë, qëfar thot ai, në rrasa ai thot mirë që do të vepruar. Ka pasur raste që më ka nalë policia. Kër kam vozit makinën, për shemu, edhe nuk kam qenë me leje qarkullimi atere, natyrisht se unë kam qenë fajtori. Reagimi është i natyrshëm, sepse ne duhet që urdhat të respektojmë ato që i thonë policia, sepse policit janë ata që nga drejtojnë. Po më ka nalë policia, është e vërtet, po jo, jo, une kam qenë i pashtatëshëm për... I regull. I regull kam qenë, edhe, po dhe me më denua, së më kanë denua, po më kanë tërhesi brejtë, jo, që të si i regull e që të vërë. Sigurisht që i di, si qytetari i Republikës Kosovës, jam i obliguar të respektoj të gjitha regullat dhe ligjet e para dhe kështu policia është organi i parë që i zbaton këto regulla dhe çdo vendimi policis për mua është i zbatueshëm dhe duhet jemi kujdesshëm në respektimin e të gjitha regullat dhe ligjeve të përcaktuara si pas ligjeve të Kosovës. Më kanë nalë, jo vetëm që policia më ka respektuar, por unë e kam respektuar policinë sepse është nashtita kemi sot si organ më i besueshëm Kosovë që është bashkë me FSK-n. Po, besoj që i di, por policia shumë rrallë më ka ndalu, kështu që i kom respektu rregullat dhe nuk e kom bë veten me ndalë policia. Atëherë kur të ka ndalë, si ke vepru? Po, përshëndetje, ju më përgjigj me një mirësjellje, ja kom dërzu dokumentat, patent shoferin librezën e veturës, kështu.